Diri këtu, undalim në mënyrën se si Ilir Rapaj e fitoj abuzivisht koncensionin e sterilizimit dhe se si kalon të fondet nga njëri gjepi ti në tjetrin. Mirë po, Ilir Rapaj nuk ka qeni vetëm. Për pjesën e Luanit, i takon SPAK të tregoj nëse 21 milion euro të vijojnë të jenë ende në konton bankare të Rapajt, apo kanë përfunduar tjetër kund. Ndërsa ne, në vijim do t'ju sillim fakte se nuk janë vetëm zyrtarët që firmosën koncesionin dhe e mbronin publikisht, por edhe zyrtarët të tjerë socialist të cilët e kanë ngjyer pak gishtin me parat në cilat do duhet ishin bler ilaçet e fatkeqve të onkologjikut. Si pas SPAK, janë një zinxhir kompanisht të lidhura me njëra tjetrën që kanë ngritur një skem evazioni fiskal me lëshimin e faturave fiktive që të justifikonin kostot e fryra të koncesionit. Përfitues janë Gogla e vëllajt e Erjon Veliajt, dytë e vëllajt e Gramosakos, ish drejtori gardës. Nuk mund të mbetej pas as vëllai i Damian Gjiknurit, Panajot Gjiknuri, i cili është paguar me mbi 60.000 euro si eksperti i IT-s më i aftë se Servici Italia. Për të vazhduar te Raimond Cimbi, drejtor në Ministrinë e Shëndetësisë, i cili nëpërmjet kompanisë të së birit ka përfituar 10 mijë euro si sponsorizim për emisionin Hipokrati. Dytë SHPK e Artan Sakos, vëllai i ish drejtuesit të gardës Gramos Sako, sipas SPAK, rezulton të jetë përfituese e miliona eurove nga koncesionari i sterilizimit. Kjo kompani ka përfituar 3.5 milion euro pagesa për punime ndërtimore. Ndërkohë, po në të njëjtën periudhë, Artan Sako nëpërmjet kompanisë 2T ka marrë edhe 780.000 euro për konsulencë. Por nuk dihet edhe nuk është gjetur asnjë dokumentacion bashkëshoqërues se çfarë konsultash ka bërë një kompani ndërtimi për koncesionarin e sterilizimit. Veprimi që ngre më së shumti dyshime është se kompania 2T e Artan Sakos është nënkontraktuar direkt nga kompania koncesionare Sani Service e më pas nga Global Share. Emisioni Plug ka vërtetuar se inxhinier pranë kompanisë 2T punon shtetasi Ylli Driçi, bashkëshort i Mirela Driçit dhe kunat i Artan Leshit. Këta dy të fundit, motor e vlla, kanë përfituar miliona euro nga Sani Service. World Cleaning në pronësi të shtetasës Mirela Driçi, e themeluar 2 vite pas firmosjes së kontratës së koncesionit të sterilizimit, është një tjetër kompani që ekziston vetëm fal milionave të thithura nga fondet e shëndetësisë shqiptare. Për vitin 2017, kur u themelua, dhe vitin 2018, kompania e Driçit nuk ka deklaruar bilanc në QKB, por nga viti 2019, ajo, siç kompanitë në pronësi të Ilir Rapajt, rezultojnë ndër më të suksesshmet me norma fitimi deri në 65% të xhiros, çka ngret dyshime për faturime fiktive dhe evazion. Për vitet 2019-2020, kjo kompani ka faturuar Global Share 18 milion lekë dhe ka fitim 8 milion, një normë shumë e lartë fitimi për një biznes të tillë me mbi 40%. Për vitin 2021, kjo kompani ka faturuar jo vetëm Global Share, por edhe direkt Sani Service në vlerën 13.4 milion lekë dhe fitimi për llogaritet në 4.5 milion. Nga ky bilanc kuptohet qartë se kjo kompani po përdoret tashmë dhe nga koncesionari Sani Service. Për vitin 2022, kjo kompani trefishon xhiron dhe faturon 32.5 milion lekë dhe fitimi gati 20 milion. Norm fitimi mbi 50% për shitjen e veshjeve spitalore, duke ulur shpenzimet për stafin me mbi 50%. Për vitin 23, faturimi i kompanisë bie në 13.5 milion, por çuditërisht fitimi kalon në norma mbi 65% në vlerën 10 milion. Pra, edhe në këtë rast kemi skem identike me atë të Global Share sa i përket xhiros, por edhe fitimit të pazakont për çdo biznes në territorin shqiptar. Sajtek SHPK është një nga kompanitë që ka përfituar mijëra euro nga koncesioni, dhe e veçanta e kësaj kompanie është se ajo është shitur dhe bler disa herë mes të afërmve të personazheve të kësaj afere, Ilir Rapaj dhe Umbro Straçini. Këto veprime janë rasti më i pastër i konfirmimit të evazionit fiskal. Kompania Sajtek SHPK u themelua në shtator të vitit 2017 nga shtetasi italian Luciano Orlandi. Në dhjetor të vitit 2019, aksionet e kësaj kompanie i shiten shtetasit Mitat Rapaj në vlerën 100 mijë lekë, edhe pse xhiro e saj ishte shumë herë më e madhe dhe kishte përfituar qindra mijëra euro nga kompania Global Share e vëllait e Ilir Rapaj. Në vitin 2022, aksionet blie nga Bora Leshi, e bia e mjekut Artan Leshi, i cili do të analizohet më pas me kompaninë e tij Gamma Service.
Në mars të vitit 2023, këto aksione janë rishitur sërish të shtetasit italian Luciano Orlandi, i cili ishte edhe themeluesi i saj 5 vite më herët. Në QKB nuk janë depozituar kur bilancet e kësaj kompanie, por nga të dhënat që mund të përfitojmë nga Global Share, kjo kompani ka marrë mbi 200.000 euro. Rezarta Bipa, bashkëshortja e Altin Bibës, drejtori i IT-së së kompanisë Sunny Service, është një tjetër që ka thithur miliona nga koncesioni ose një tjetër prestanome, që është përdorur për të fryrë kostot e për të vjedhur fondet. Kjo kompani ka faturuar ndaj koncesionarit dhe kompanisë Global Share mbi 800.000 euro për gjatë viteve 2018 deri në vitin 2023. Shihet qartë se edhe kjo kompani, njësoj si të tjera, ka norma fitimi mbi 50% dhe është përdorur po njësoj nga shtetasi Ilir Rapaj. I shoqi i saj, Altin Biba, i cili jo vetëm që mban detyrën si drejtues të koncesionin e sterilizimit me pagë 1.700 euro në muaj, por edhe ai ka faturuar si subjekt tregtar. Si person fizik, ky shtetas ka përfituar 60.000 euro. Një tjetër kompani e nënkontraktuar për fatura është EU Medica Senior SHPK, kompani me kapital 100.000 lekë, e themeluar në Korrik të vitit 2014 nga bashkëshortët Elizabeta Anzanello dhe Umbro Stracini, një tjetër kompani e themeluar para firmoses së koncesionit, e sipas pak periudha kur bëheshin pazaret. Në vitin 2016, kjo kompani kalon 100% në zotërim të Elizabeta Anzanello. Për vitet 2014-2015, nuk ka të dhëna për bilancet e kësaj kompanie. Në vitin 2016, kur nisin edhe pagesat për koncesionin, deklarohet të xhiro në vlerën 85 milion lek dhe fitimi 81 milion lek, pra gati 100% e faturimit është fitim. Për vitin 2017 ka një xhiro 77.1 milion lek dhe fitim 28.2. Ajo që ka ngrejt dyshime është se 80% e këtyre të ardhurave nuk janë nga shitje e shërbimeve apo produkteve, por komisione që nuk specifikohen. Për vitin 2018, xhiro është 72 milion dhe fitimi 20. Edhe për këtë vit, shihen shpenzime të larta të pajustifikuara, pasi kjo kompani nuk ka as staf dhe as ofron shërbime, por paguhet për komisione. Për vitet 2019-2020, kompania deklaron një xhiro prej 78 milion lekësh dhe një fitim 7 milion, ndërsa në dhjetorin 21, kompania rrit kapitalin në 44 milion lek, apo 420.000 euro, që është fitimi neto në vitet 2017-2020. Në vitin 22, kur SPAC intensifikoi hetimet për koncesionin e sterilizimit, nisën edhe lëvizjet e dyshimta për fshehjen e parave, në mënyrë që ato të mos sekuestroheshin dhe që nuk janë sekuestruar as sot e kësaj dite. Në vitin 22, aksionerët zvogluan kapitalin e kompanisë nga 420.000 euro në 207.000 dhe pjesa e tërhequr u transferua në Itali për llogaritë të Elizabeta Anzanello. Në vitet 21, 22, 23, kompania Senior vion të faturoj koncesionarin në vlerë totale 1.15 milion euro, duke deklaruar fitim 265.000 euro, edhe pse në të vërtet, vlera totale e faturimit të koncesionit nuk arrin të justifikohet se si është shpenzuar apo për shërbimet që ka kryer. Ndërsa hetimet vionin, Elizabeta Anzanello bën veprimin e fundit për të mos humbur asnjë qindarg. Të gjithë fitimet e kompanisë në vitin 2023, ajo i transferon në Itali dhe kompania, sot ka një kapital për 100.000 lekësh, po aq sa ç'kishte në ditën e themelimit. Pra, në total, Anzanello me anë të transakcioneve të kësaj kompanie ka faturuar koncesionarin dhe kompanitë të tjera të lidhura në vlerën 3.4 milion euro, ndërsa si individ ka faturuar Sunny Service për konsulencë në vlerën 530.000 euro dhe bashkëshorti i saj në vlerën 900.000 euro. Pra, vetëm këto transakcione kalojnë vlerën e 5 milion eurove. Ster Alp është një tjetër kompani pjesë e zinxhirit fiktiv të faturimeve nga koncesioni i sterilizimit. Ster Alp u themelua në 5 mars 2020 nga shtetasi John Çaushaj, nip i Ilir Rapajt, i cili është vetëm 20 vjeç. Direkt pas themelimit, kjo kompani bëhet nën kontraktore e Sunny Service dhe Global Share. Nga viti 2020 deri në vitin 2023, kjo kompani ka faturuar mbi 2.1 milion euro, nga cilat 1.5 milion vetëm nga Sunny Service. Kjo kompani ka 4 të punësuar, nga të cilët 3 janë familjarë të Ilir Rapaj: John Çaushaj, nipi, Aneta Çaushaj, e motra, dhe Kevin Kapaj, nip i Ilir Rapajt.
Si çdo koncesion tjetër i cilësuar korruptiv, edhe në hetim nga SPAK, edhe Sunny Service është kujdesur për imazhin publik me pagesa ndaj medjave ose nëpërmjet nën kontraktimit të kompanive për prodhime televizive. Nga dosja e SPAK mësohet se një prej kompanive të kontraktuara është Inov Production me administrator Raymond Cimbi. Kjo kompani ka marrë të paktën 30.000 euro nga Sunny Service për të mundësuar në Top Channel transmetimin e emisionit Hipokrati, një emision ky që i kushtohet kryesisht sektorit të shëndetësisë. Raymond Cimbi, rastësisht, është gjithashtu një zyrtar i lartë i Ministrisë së Shëndetësisë që jo pak herë është konsideruar si personazhi që kopsit të dokumentacionin e koncesioneve në këtë ministri. SPAK, edhe pse ka konstatuar këtë shkelje, nuk ka ndërmarr asnjë veprim ndaj Raymond Cimbit.